Mbledhja sotme e KPF së ftuar nga kryesuesja Antigona Bityqi, ku morën pjesë edhe nën kryetari Kujtim Gashi, sot miratuan rendin e ditës për mbledhjen e datës që mbahet nesër. KPF-ja sot ka miratuar 14 pika të rendit të ditës, të cilat u votuan me shumicë votash edhe unanimisht. Me këtë rast, drejtori i financave Sultan Badalaj, për shkak të rrethanave të krijuara buxhetore që lidhen kryesisht me përmbaruesit, tha se mund të kemi problem pagesat zyrtare. U kërkuaj që pika rendit të ditës lidhur me harmonizimin e mjeteve të caktohet si rendite me prioritet. Andaj i caktuar do të mbetet pika e parë. Kurse kuvendare televizios vetëvendosjeve të LDK-s kërkuan pika që lidhen me propozim vendimin për formimin e komisionit për zgjedhës në DKA, të largohet për shkak të një emri që është në këtë komision. Kjo pikë me shumicë votash u largua dhe u miratuan pika të tjera, si dhe raportet që janë të planifikuara. Lidhur me këtë takim, kryesuesja Antigona Bityqi njofton. Për rendite kemi sjellur gjithsej 14 pika, ku gjitha pikat u shqyrtuan dhe ju rekomanduan mbledhje se cila do të mbahet nesër me datën 13 nëntor, pra këtu në kuvendin, në sallën e kuvendit në shtëpinë e bardhë, ku prej këtyre pikave patë dy propozime të reja. U shtu një pikë e re e propozuar nga Drejtoria e Financave, propozim vendim për harmonizimin e pagave dhe meditjeve në komunë të Prizrenit për dy muajt e fundit të vitit 2024, dhe propozimi tjetër ishte nga antarët e opozitës që pika e 7, shqyrtimi dhe miratimi i propozim vendimit për formimin e komisionit për zgjedhës nga DKA, që të largohet nga rendi i ditës. Pra, po të dy propozime, një shtim të një pike të re dhe largimi i pikës 7. Besoj që të gjitha pikat të nesër përsëri në sallën në mbledhjen që do të mbahet këtu, do të diskutohen nga antarët e kuvendit, do t'i shqyrtojmë dhe besoj që të bëhet edhe miratimi i tyre nga antarët e kuvendit. Kurse në emër të opozitës për takimin e sotëm të KPF-s foli kuvendari Karanfil Haxhillari dhe dha disa arsyetime sepse kërkuan largimin e pikës së 7 që lidhet me komisionin për zgjedhës të DKA-s. Vazhdimisht edhe në përseanca tjera kemi qenë kundër komisionit për pikës 7 rendit ditës, shqyrtimi dhe miratimi propozim vendimit për formimin e komisionit për zgjedhjes në DKA. Arsyeja e heqjes së kësaj pike ka qenë e njëjta sikurse në mbledhjet e kaluara, nga se në këtë komision është edhe një individ i cili ndaj tij nuk kemi asgjë personale, por është shkaktuar një kaos me të vërtet nga incizimet e këtij të dalura më herët, sepse në komisionin e parë të përzgjedhjeve kanë dalë incizimet si trikaxhi, ku përmes trikave ka përzgjedh edhe drejtorat, të cilët sot janë në shkolla, dhe insistimi jon ka ishte që të ndryshohet ky emër, sepse po i njëjti person është edhe përfitues i shumë tenderave në komunën e Prizrenit dhe me të vërtet është diskriminim edhe për ekspertët tjerë të arsimit që komuna e Prizrenit i ka. Përkundër insistimit tonë, edhe si opozita, edhe si kuvendor të kuvendit komunal të komunës Prizrenit, për ndryshimin e këtij emri, arroganca e drejtoreshës në këtë rast ka pru përsëri në Komitetin për Politikë dhe Financa. Dhe në bashkëpunim edhe me subjektit tjetër, LDK-n në këtë rast, arritëm që në KPF të largohet kjo pikë derisa të ndryshohet ky emër. Mbledhja radhës mbahet nesër me fillim në ora 10.